Dytë dielat për para krishtlindjeve, kisha ortodokse kujton dhe kremton të gjithë etërit, profetët dhe të drejtët e dhjatës së vjetër, të cilët jetua nga Adami deri me ardhjen e Zotit Jezu Krisht. Ata me profetësit e tyre, me vegimet e tyre dhe sigurisht me jetën e tyre, mbajtën të gjallë shpresën për lindjen e shpëtimtarit. Këta persona u përballën me situata dhe sfida të ndryshme në jetë, duke patur besimin dhe duke komunikuar me Perëndin. Ata ja dedikuan jetën e tyre Zotit dhe ishin në gjendje të dallonin të vërtetën nga gënjeshtra, mashtrimin nga e vërteta, të shejtën nga profania. Kështu, këtë të diel besimtarët ortodoks kujtuan etërit dhe profetët që jetuan që nga kohët e lashta, mbi 10 shekuj para Krishtit, deri në kohët afër lindjes së tij. Profetët ndryshme jetuan në epoka të ndryshme, në kushte të ndryshme. Disa jetuan në periudha skllavërie, disa të tjerë me vite prosperiteti, disa u bën të famshëm e të tjerë mbetën të panjohur. Të gjithë profetizuan me të njëjtin person, Mesin, shpëtimtarin, Perëndin njëri, Zotin Jezu Krisht, në mënyrë të tillë që njëri plotson tjetrin. Perëndia në kohë të ndryshme përdori njerëz të ndryshëm për të zbuluar birin e tij. Jezu Krishti nuk është thjesht një njeri i madh. Ai është Mesia i lajmëruar që parathon profetët, biri i Perëndis, shpëtimtari i botës. Ky është dhe mesazhi kryesor që morën sot të krishterët ortodoks, dytë diela para festës së ndritshme të krishtlindjeve.